Hera e para fundit që u dogjën goma për balë bashkisë Tiranës, në dertë bashkisë Tiranës, hera e para fundit ishte 17 nëndori, i 24-s, ku trupat që përlargoheshin dogjën qytetin dhe shkretuan dëmet e fundit që ata mund t'i bënin Tiranës. Kjo ishte hera e para fundit. Hera e fundit ishte pardje që u dogjën goma para bashkisë Tiranës. Pas 74 vitesh, jo nga armiku, jo nga pushtusi, jo nga zaptusi, nga ne vetë, cili është vendimi unë sot për Tiranën. Do kthehemi pas, do kthehemi në gjumë, do kthehemi në zjarë, do kthehemi në gurë, do kthehemi në vezë, do kthehemi në dru, apo do përveshim mëngët, të përqafojmë njëri tjetrin, të mos lejojmë politikan, që na përçan kaq vite, të vazhdojnë dhe të mbjellin helm, edhe pse janë të mundur të mbjellin helm, për të na përçarë. Bëhet për të na sabotuar në atë që është ambicia jonë përfundimtare, që ne të bëhemi antar të Bashkimit Evropian. Ndaj dhe unë dua t'i siguroj të gjithë qytetarët e Tiranës dhe t'i ftoj të gjithë të përqafojmë njëri tjetrin, të përqafojmë punën, të përqafojmë progresin, të përqafojmë të mirën. Vetëm e mira dhe bashkimi e ka çuar këtë vend përpara.